çmime, normalisht që ndikohen edhe fërmerët. Sepse nafta është njëri nga produktet që shtrejton një varg çmimesh më pas. Për të diskutuar lidhur me guxohin e Fatom Pecit, kam të ftuar ministrin e Bujqësisë. Faleminderit shumë zotri Peci, kënaqësi që kam studio. Faleminderit që sonde jemi ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Bashkë me Fatom Pecin kam të ftuar. Visari Meri, kënaqësi që je sonde me ne. Faleminderit shumë Dibran Hoxha që sot ndodhesh përballë ministrit të Bujqësisë. Faleminderit shumë Astrid Gashi, kënaqësi që kam në studio. Si e keni parë këtë vit të Lidhjes Demokratike të Kosovës? Për besën se kam pa fare. A duhet ta lëshu edhe një herë? Edhe një herë regjia nëse ka mundësi. 1 minutë e 2 sekonda i djegim për Fatom Pecin. Ju prezantojmë ofertën më të mirë të qeverisë për vitin e fundit. Njëll 1 kg nga 51 cent në 81 cent. Ju shpenzoni 59% më shumë. Buka nga 35 cent në 51 cent. Ju shpenzoni 46% më shumë. Qumësht nga 88 cent në 1.14 euro. Ju shpenzoni 30% më shumë. Vez nga 2.71 në 3.71 euro. Ju shpenzoni 37% më shumë. Oriz nga 1.39 në 1.49 euro. Fasule nga 2.55 në 2.89 euro. Shqeqer kilogrami nga 70 cent në 1.1 euro. Ju shpenzoni 57% më shumë. Patate kilogrami nga 51 cent në 58 cent. Domate kilogrami nga 91 cent në 88 cent. Ju kërseni 3%. Ndërsa, në vajen janë të i kaluar të gjitha piqëmërit. 1 liter nga 1.21 në 2.52 euro. Ju shpenzoni 108% më shumë. Ju presim edhe shumë befasi tjera maramense në naft, benzin dhe energji. 2 vite qeverisje, 2 vite befasi. Unë prapë mendoja që është ndër një reklamë, ndër një, ose marketingin ndër një kompanije, si dhe që tjetë tash e posh, ajo që për më bëmë përshtypje është që thjesht LDK-ja pas ka fillu me kopiu vetëvendosjen. Unë mendoj që si cili subjekt politik është mirë me qëndru në tipin që e ka kriju për një periudhë, se traditën që e krijan, si dhe që tjetë është e drejtë ekskluzivisht e tyre me ju kundërvyjë në njërën që shatë e vlerësojnë, është partia opozitare, ata e kanë vlerësuar që është mirë me kriju një video të tillë edhe le të vazhdojnë me video. Por sidoqoftë, ka shumë çka për më të diskutuar në aspektin rritjes së çmimeve dhe në aspekt me krejt këto zhvillime. Tash nëse flasëm për rritjen, nëse morëm vetëm njërin prej artikujve, ta zëm që është vaj ushqimor, po e vërtet është që ka ngritje të çmimeve, po nikosisht gjitha veprime që i ka ndërmarë qeveria në momentin kur ka ndërmarë veprime, në momentin kur ka pasur edhe konfiskim të këtyre produkteve për shkak se është vlerësuar që janë duke e abuzu me krizën, me rritjen e çmimeve. Për shkak konfisku produktet e vajt, fatat? Ka pasur aksione kur... Për shkak në konfisku? Për shkak se është vlerësuar që kanë hyrë ose ilegalisht edhe nikosisht edhe çmimi ka qenë rritur. Për çmime. Jo, edhe çmimi, dy faktorë kanë qenë, edhe çmimet, edhe konfiskimi. Do të thotë akuzat e partive opozitare ka qenë se kjo qeveri ka një qasje kështu autokratike, rrjedhimisht ndikon në nivelin e demokracisë, se çmimet i rregullon tregu, edhe mandej në rast se hinë ata edhe në pikpamje ideologjike, partitë zakonisht që pretendojnë që janë të djathën, nuk preferojnë shumë ndërhyrjen në nivel të tregut, më shumë janë partitë e qendrës së majtë, ato që më shumë që... Partitë e majta nuk kontrollojnë çmimin me policinë. Po, as partitë e majta, por megjithatë, në rast se ka tendencë... Ka mënyra tjera, jo me policinë. Po, ndëgjo, çështja është që policia është mekanizëm shtetëror, nuk do të thonë që privohet nga kjo. Ata janë kundër me dërgu policinë për çmimin, nuk do të thotë që nuk janë për me intervenuar tek, vetëm se janë kundër kësaj metode. Për shembull. Tash, në rregull jemi, po megjithatë kemi shumë çka me diskutuar për këtë çështje, megjithatë morë për bazë që nëse ne flasim për shembull. A ka akt akuzë për rritje të çmimit të vajit? Nuk e di për besë, për shkak se unë nuk jam në, do të janë çështjet e sistemit të drejtësisë. A ka akt akuzë të delegume, të dorëzume për rritjen e çmimit të vajit? A ka? Dëgjoj, nuk i përcaktoj tash akt akuzat, nuk e di, ndoshta ka, ndoshta s'ka, ndoshta do të thotë mundet me pas në periudhën që vjen, ku e di unë cilla ka qenë, cilla ka qenë ecuria. Për rritje çmime, sa mi ton vaj janë konfiskuar zoti Peci. Unë e di që nuk është rresori yt, po jeni përfaqësuesi i qeverisë.
Jo, ne po duhet diskutuar edhe në një prizëm tjetër, që Kosova fatkeqësisht nuk ka kriju kapacitete për një periudhë shumë gjatë kohore në aspektin e përkrahjes së burimeve prej nga do thotë krijuan ato. Besoj ne këtë vit, unë jam të, unë për një muaj ditë themeloj grupin punues për programin e subvencioneve dhe njëna prej artikujve ose njëna prej kulturave bujqësore që komo subvencionuan në mënyrë të konsiderueshme ka, ka me qenë stimulimi i mbjelljes së luledillit. Pikërisht për shkak që thjesht me ndiku të paktën në prodhimtarinë e lëndës së parë në proces të prodhimit të vojit, e që fatkeqësisht ne nuk kemi kapacitete, e kemi pas si vend dhe si Kosovë një fabrikë, ajo fabrikë është privatizuar dhe sot nuk kemi as të kultivuara lulediellet. Unë bëndi kombo edhe analizë të kuptimin të tregut se sa ka nevoja, cilat janë nevojat e tregut për vaj, për njohurinë e juaj, do të thotë dikon Kosova i konsumon rreth 23 milion litra vaj brenda vitit, prej tyre 18 milion kanë qenë import, ndërsa 5 milion kanë qenë lëndë parë. Ndërsa neve na duhet si shoqëni me i mbjell dikon 17.000 hektar me lulledielli për me mujt me mbulu lëndën e parë të vajt. Kështu që në rast se kuptimin kemi një koordinim edhe që po besoj që do ta kemi edhe me ministrit e tjerë, edhe me sektorin privat, që me stimulu prodhimtarinë vendore. Ma shumë është interesant kjo që po thoni zoti Peci, që besoj që do ta kemi. Jeni ti fol për një ministri në kuadër një qeverie dhe edhe në këtë moment si njëri nga ministrit që unë e pranoj që jeni një ministrit më aktiv, ende keni dyshim a do të keni si ta themi një koordinim mes ministrive. Kjo në koordinimi me ministrin do të ketë është çështja edhe e involvimit të sektorit privat, për shkak se nuk mundesh në nivel qeveritar ti me kriju diçka që është e sektorit privat. Astret. Jo, për sektorin privat e kuptoj. Që në kontekstin e besoj që koma pas edhe shtru dilemën të modalitetit që do të kemi të bashkëpunimit, për shkak se nuk ka Kosova kapacitete përpunuese edhe prodhuese. Kemi një fabrikë që nuk po prodhuese, është përpunuese e vajit edhe kjo ka ndikuar në mas të madhe. Tash është edhe një fakt që është fakti i ditën. Efekti që ka pas përveç krizës energjetike dhe efekti i pandemisë, lufta në Ukrainë, do thotë Ukraina njëra prej vendeve që eksporton përveç çështjes së drithave një numër të konsiderueshëm të vajit ushqimor. Gozi në Gjermani ku ka shtajtu 493%. Vete? Gozi, çmimi i gozit. Po jo vetëm çmimi i gozit, unë isha në Irlandë të Verit, çmimi i energjisë atje u shtrajtu për 600%. Por sido që tjetë, kjo nuk do të thotë që ne nuk mundemi të debatu cilat janë veprimet, ku duhet me ndërmarrë veprime dhe matë radikale në kontekst të ofrimit të shërbimeve. Sipas lidhjes demokratike të Kosovës. Po ndalemi tek një parti opozitare. Lidhja demokratike e Kosovës në raport me derivatet, e që normalisht preken edhe fermert nga derivatet, kërkon që të ulet akciza për shkak se nga 200 milion sa e mbledh vitin e kaluar, tash e mbledh 400 milion. Pra këto 200 milion ju kanë marrë më shumë qytetarëve të Republikës së Kosovës për shkak të çmimit që ka hyp, në ndërkohë çmimi i hypur apo çmimi i shtrejtuar normalisht ka edhe akcizë të shtrejtuar. Po veç tash të çartësohemi. Sa kanë ndikuar a e vazhdoi pyetjen? Hajt vazhdo. Nëse kishim pas një, sta themi, një ndërhyrje të qeverisë në këtë drejtim, sot kishme ndikuar ajo të fermert. Si pyetje shtesë. E para, po më duket se keni harruar një fakt të rëndësishëm, që kjo qeveri edhe Ministria Bujqësisë këtë vit për herë të parë ka subvencionu aksizën e naftës për fermert. Shumë mirë. Për herë të parë. Të thotë madje partia në cilën ju referuat edhe në një postim që ka bërë ka huqë edhe saksinë e aksizës, në të cilën ka deklaruar se kaq është aksiza, nuk ka qenë çaj shifër, por veç për rikujtoj që edhe kanë ngatru shifrën e aksizës, por edhe kjo qeveri e Ministria Bujqësisë për herë të parë ka subvencionu aksizën e naftës për fermert. Tek të gjithë fermert. Tek të gjithë fermert. Dhe me çfarë vlere? Me 54 euro për hektar. 54 euro. Çdo hektar i mbjellur në Kosovë për herë të parë subvencionohet 54 euro si mbulesë e aksizit, për shkak se është një kalkulim sa mundet me qenë mesatarja e shpenzimit të pajisjeve teknologjike në mbjellje dhe të korra në nivel të një hektari, edhe ajo kalkulu me 36 centsin e aksizis, edhe dhe thët shifra monetare ka dollë 54 euro. Kështu që nuk është e vërtet që qeveria ka qëndru indiferente, për kundra zinë ne e kemi subvencionu fermerin për herë parë me 54 euro, me mbi 5 milion euro vetëm në kompenzimin ose mbulimin e shpenzimeve të naftës. E dyta, nuk mund është bërë me deklaru që ka shi krizis energetike, edhe problemeve tjera që i ka sjell lufta në
agresioni rusë në Ukrajinë, që me një fanon shalon se në që ne i këshumë zgjidhë të probleme, dhe zgjidhë e problemet është eliminimi i aksizës i të vëshës, 400 milion ma pak qëtu, 200 milion qëtu, po 120 milion i investojmë në shëndetësi, i rrisëm po nga të sektorin publik, po hajgara lakush kjo, e i lutna. Dhe të nuk mund është me pretendu që me eliminu të ordrat bugjetore dhere në shifra 400 milionit, 200 milion me azbrit bugjetit Kosovës, e nonën tjetër me deklaru që e këshëm intensifiku punën investime kapitale, e 100-200 milion në nivelin e investimeve në shëndetësi, e ka që vendeve të punët kemi me kryu. Do të nuk qëndroj to. Në bazë, se të sejtë fermer, ja ke subvencionu dikun 23-4 litra noft, se qa është bojnë 54 euro, që e po bëjka 26 tonë. Sot dojnë 26 litra noft, dhe në gazojnë fermer, nuk kemë respekt. Jo, 26 kjo 54. 54 euro, bo sa është litri? Një të dhejtë, sa po dolin? Litri variant është ajo. Sa po dolin, në mëndë 26 litra noft, a 30, qa ke subvencionu? Dhe mëndë nuk e subvencionu asë një të... Jo, ka da, kjo është veç njona prej mosë. Asë një të 70 të shmenzimit. Jo, asë 30, veç pak. Shumë mirë që ke subvencionu. Jo, veç dhe gjikan, nuk është vetëm kjo mos. Për faktin që ke subvencionu, nuk do me thonë që ke hjek problem. Shumë mirë që ke subvencionu. Jo, veç, po du, vë shumë rënsishme me kompletu këto. Nuk do, se adi që janë 54 euro. Kalzova, so litra noftë, në kalzëm, qka bën një fermer me që ato litra noftë që i ke subvencionu. Astrit, jo vetëm nofta. Ta zëmë, në rase morëm kulturën e grurit. Për noftën kem t'i fullë. Në rase morëm bujtësisë për këtë politike. Jo, veç të përfundet dhe që tosë është shumë rëndësishme. Edhe i kom dëgju propozimet e tyre. Ish kryeministi, ta zonë zotë i Hoti, ka thonë që rritja çmimit të produkteve, inputeve bujtësore, duhet me shoqëru vendimet qeveritare në rritje 25% në total. Njëjtën e ka bërë një parti jashtë parlamentare, ka bërë një aksion në Ministrinë e Bujtësisë, i kom prit edhe përfaqësuesit sindikal, edhe i kom dëgju krejt propozimet e tyre. Krejt propozimet edhe opozitore, edhe sindikale kanë qenë shumë aposhtë se sa ku kemi shku ne si ministri edhe si qeveri. Ata kanë propozu deri në 25% rritjen e programit për subvencione, ne kemi rrit deri 474 euro prej 150 euro. Se e kena përkro, do thët, naftën, e kemi përkro plehrat dheri në 150 euro për hektar, e kemi përkro rendimentin me 3 cent që mesatarja grurit del 120 euro, plus 150 euro sa ka qenë në total me si përfaqe. Cëllë është efekti? Efekti është? Cëllë është efekti, sepse na nuk kemi po për kësoj qeverie, për friket ministrin, si me thonë, ty prezentu një projekt i cilë është projekti malë në cëllë është investu. Cëllë është efekti? Vesh një ndëllidhe, po. Jo që po të tërgjë një efekt shumë, se dëgjosh, sektori bujtësisë është shumë i gjonë dhe une pavarësirë që e di që ju jeni njësë mirë të zhvillimeve politike edhe parametrave qështë i ekonomike, po të tërgjë vetëm një fakt. Vitin e kalum për herë të parë, ne e kemi orientu për krajnë dhe subvencionimin edhe në bibazën e rendimentit. Në shumë parametra të produkte ushqimore, dhe të ka vazhdu trendi, rezultati është se kemi import matë pakt edhe të mjelit edhe të grurit, dhe të në bibazën e bilancë të rektarë. Dhe të kretë produkte ushqimore kemi pas një rënje për herë partë të nivellit të importeve. Por kemi rritje të importin total? Po kemi total, po tash në rrasë që referuemi, unë e kom për cilë në bromë debatin e juj. Jo, s'ka lidhe mbromë. Në bromë ka qenë mbromë. Jo, se keni folë edhe për qështet e importeve, jënë rritë importet, po jënë rritë edhe eksportet, po nuk duhet mi referu, dhe thëtë, numrave nominal. Aty shikohet bilanci trektar. Në rrasë e thute bilanci trektar, për shkak se në vitin 2019, bilanci mes eksportet dhe importeve Kosovë ka qenë një menon. Non fish kemi importu, një fish kemi eksportu, dërsa aktualisht është 1.6. Në 2020 si ka qenë? 1.9. 2019 ka qenë 1.9, dërsa aktualisht vitin 2022... Jo t'i fur për vitet e pandemis, se nuk janë vitet matshme me vitet post-pandemi. Po, 2019 nuk ka qenë pandemija, ka qenë 2020. Do thot, ka qenë mesi i... 2020 është, do thot, ne kemi qenë në pandemi edhe në mbyllje shumicën e kohës totale. Kështë që nuk mundemi me marë vetëm shifra individuale, po duhet mi pas analizën totale të specifika. Shifra individuale, po me. Zëti minister, nëse mu i mrena kësaj linje, e ndëgjuva edhe Astritin që tha për punën në teren, edhe përsoj që ajo është punë e PR-it në përgjësi, punë është ta edhe efekti punës tju që ju duheni me qenë ofër fermerve, buqve të tjera. Po, unë i këmë një qështje shumë konkrete
që ju duheni me na specifiku. Nëse ju kujtohet, para se me, pak dit para se me bu një vjetë të gjysë qeverise, Kryeministri Kurti doli në një konferencë dhe tha që kam detyru, obliku në një farë forme të gjithë ministrat e linjes që të sjellin ka 4 ose 5 të arritur atë çdo të ati digasteri, dhe më thënë, për kac. Edhe, unë edhe pash postimin e Kryeministrit të nesëmën ose kure bonin, edhe hulumtova në faqen e juj, në faqen zyrtare të Ministrisë e Bujqësisë, Putarisë dhe Zhvillimit Rural, edhe nuk ka rezultate konkrete, përveç, dhe më thonë, që si që përmenda, që në postimin e Kryeministrit, një herë përmendën fermerët, thuhet mbështetje për prodhuesit, fermerët, studentët, mësimdhënësit e të tjera. Dhe më thonë, cilat janë 4 ose 5 të arriturat, që ju ja keni dërgu Kryeministrit, edhe ai pas ka vendosë mos me i vunë spikom të gjitha, apo cilat janë efektet konkrete të punës të juj përveç daljeve në teren që nuk po e përjashtojmë prapë si që kjo është mrena asaj logike dhe më thonë të menagjimit të digasterit juj. E para, konstatime që i bonën të jetë është në varët edhe që ka ledzonë, nuk e di t'i për referurës me faqës, po jo të gjitha, qështet janë në... Postimin e Kryeministrit, po në regullin, apo jo, ta është Kryeministri ka Ministrin e Bujqësisë, Ministri i Bujqësisë e spjegën më në detale, a i nuk ka detyrim i spjegu të gjitha qështet në nivel të Ministrisë. Përveç nësa dhëmë të në konkrete? Jo shumë konkrete janë edhe një nga një t'i numëraj. Do të thotë që është jashtë, qëfar dhe analize që e bojmë, une jo rastesht në gjitha studi televizive, këmë thonë që une jo vetëm që përbolla me gazetarë dhe analistë, po edhe me gjithë ishë ministrat muna me qitë përbolla dhe me diskutu për se cilin politikë, për se cilin vendim, për se cilin strategji, për se cilin legislacion. Me ishë ministrat, po. A i përmend me ishë ministrat? Po, me se cilin, qëtë gjithë bashkaresht? Për të cilin të kequar dosje në prokurri? Unë e gjdo shkele që kome evidentu e denonce dhe kome vazhdu me denoncu dhe ditën e fundë gjë ministrë. Për tem të cilën... Ministrë atyre për cilën këtë... Janë bitë 200 dosje... Unë muna me dalë kretë, me kretë ishë ministrat për bonë, muna me ullë dhe me diskutu një nga një. E para, qështja është që nuk është vetëm dole ime në teren, është vetëm një segment përshkak se bashkëbisedoj me gjithë fermert, se është me e letë mandem edhe vendimore, se ata din me të spjegu nga vendin gjarës, se cilat jenë fështirësit reale me cilën përbalën. E dyta, nuk është nevojshme vetëm përkraje me subvencionë dhe grante në sektorin e bujqësis, po shumë rëndësishme promovimi, e unë du me qenë vazhdimisht ofër fermerve për mi promovu produktet, fështirësit, me ofru zgjidhje për fështirësit, po edhe me promovu story suksesi. E para, për një vit e gjysë, Ministria e Bujqësis ka ofru përkraje për fermerët në mbi 100 milion euro. Në rast e që kjo nuk është fakt, po, dhe që këto mjetë e bugjetore e në kontë ndome? Jo, së kanë qenë ndome, jo nuk kanë qenë ndome, se kanë qenë 3-4 vendime qeveritare me ka 7 milion e 18 milion e shumë miliona në të cilën ne u dashtë me ndome vendime për krahë i sektorit të bujqësis për me mujtë me arë të kjo shifër. U dashtë me kompenzua dhe 40 milion të mbetura kur ka marë minister që kanë qenë vendime të shpëndara me letër, po nuk ka pas mjetën e gjirologarim bankare. U dashtë me nalë pikërish gjakderdhen financiare në Ministrinë e Bujqësisë për mes proceset e riverifikimit. Ato nëse dikun ka pos njërë matë skandaluze, gjakderdhe financiare ka qenë Ministrinë e Bujqësisë. Edhe e kemi ndalë ato. Për 9 vite nuk është apërvu asë një ligjë në qeverinë e Kosovës nga sektori bujqësisë. Për 9 mujtë e parë, të dhecës Ministrisë Bujqësisë i kemi apërvu 24 ligje. Asë një herë Ministrinë e Bujqësisë nuk ka pos strategji. Derin vitin 2021, pre vitit 2021, 20 vjetë, kjo ministri ka funksionu, nuk ka pos strategjit bujqësis. Ne kemi aprovu strategjin e bujqësis. Mbledhën e fundit qeverisë kemi aprovu edhe planin e veprimit, me kosto financiare. Kemi aprovu strategjin për zhvillimin e pyltaris. Kemi bo task force për parandalimin e ndërtimeve në tokat bujqësore. Kemi bo task force për parandalimin e prerjeve ilegale. Kemi bo kompenzimin... Kemi bo kompenzimin e dëmeve. Kush ka bo gjakderdhe financiare? Që veç të kalim të visari dhe më pas pëndalimi të gjakderdhja dhe
e kam dhënë javën e kaluar informacionin që mbi 200 dosje janë dërguar nga Ministria e Bujqësisë, do flasë edhe cilve ministra për me ditë që... Avancimi sistemi të ujtjes... Ministria e Bujqësisë në zhargan e tuz. Avancimi sistemi të ujtjes... Avancimi sistemi të ujtjes në vlerë 4.140.000 euro edhe 2 milion janë në proces me përkrojën dhe 8 komunave. Mandej, kemi adresu një mëri qështjesh që kanë bëjnë në aspektin e siguris në procesin aplikimit. Kemi thjeshtu në maksimum procedurën aplikimit për çka fermeret, edhe në fund fundit, me thonë të drejten, në dina mirë gjithë herë kur ka vlerësime dhe prej opinionistëve dhe prej gazetarve, po në matë si barometri kryesor për mua është, kur dhe në teren edhe bashkë bisedoj me fermerin, edhe kur ajë më falinderojnë për punën edhe angazhimin që e bajë. O, qështu ka thonë është... ministrave? Zëti ministrë, për të gjitha, gjitha strategjit dhe dokumentet, pale ma të qëta, a ko optimale të zbatimit të tynë? Mund tjetë do me thonë që... Jo, ko shko optimale të strategjia 2022-2028, ne kena vendos këtë objektiva. Kena kërju strategjin shumë mirë, apo jo? Ju duhet të zbatoni ato. Po, a ka optimale që na me umajt përgjesh për atë strategji? Unë ti nëmërova 7 ose 8, mula me ti nëmërova dhe 20 tjera, një nga një. Mandej, kemi adresu qështjet e... Në Facebook, quen, i qesim krejt, kështu, po për nësot në emision, apo përbalëm pak... Jo, dhe të përbalëm. Në vazhdimësi ka qenë një pik, në të cilën... Për ju verbal, dhe më thonë, apo flasim me përfaqësuesin e qeveris, a vetëm me ministrin e bujqësisë. Jena duke folë me një përfaqësues të qeverisë. Në debat për bujqësinë, ta mojmë që aty. Në regullë jemi, veç të dim. Është përfaqësues i qeverisë të Republikës e Kosovës në sektorin e bujqësisë me cilin mund të flasim edhe për tema të cilat kanë të bëjnë edhe me një parti politike. Dash, ashtë, që është budzo. Ashtë e dole ma të. Ashtë e dole ma të. Visara, me falë edhe në fjalinë e fullit që përbushtë me përmbyllë mandeti e diskutonë. Dhe element e kështë. Për bujqësiko për vetë, nuk përndrej teme. Jo, është me qëtopi e përmbyllë, tani ju diskutonë që ka dole. Edhe qështja e fundit që përdu në kuptimin për... Kam edhe shumë tjera, sot do një diskutujmë për të arritur atë rezultatet, po me gjithat njona prej rezultateve të knaqshme të kësë ministrie, është veprimi që e kom bo javën e kalium. Do thot, pa e thom, kështu për mua shumë interesante, kur në e bëj një postim, një denoncim publik, që është te për skandalaz, që është përfaq mos veprimin e institucioneve, karshi njërës e si është trajtu dhe menagju prona shtetërore publike, karshi mënyrës e si, dhe thët, një zonet caktuar, si që është stonkaj në rrugovë, ka ndërtu një numër të konsiderushëm të vilave, edhe nuk më kontakton asë një gazetarë. Dhesa për një qështë e ketë periferike, e mrena një ure dhere 100 herë të thirin në telefon. Oshë ka gja indikative që kjo, një nëse qysh për i seleksionujme dhe qysh për i plasujme temat në opinion. E unë me nëjë tash, kam të drejtë me thonë si qytetarë, që ju jeni në një avantajt madhë, përshka këse jeni gazetarë, jeni qytetarë të lirë, e ndjek një interesin publik, edhe shpesh herë keni të drejtë me nasulmu në emën të altruizmit që e përfaconi. Po, është shumë indikative edhe në këtë fillim të debatit. Nuk është qëllim sumi. Se nuk për trajtojnë amë, se nuk për trajtojnë njërën qysh, njërën qysh, një minister, për herë të parë i bujqësis, dele dhe thot që për 10 vjetë, edhe, që do të me bo medjet për të bo, PR-in me të bo? Jo, duhet me raportu për shkelet dhe duhet me kontaktu. Ku ke po medjet me bo PR qeverisë? Fatën. E që ka du të me bo medjat? Faton. A du të me informu medjat? Faton. Me bo pjarë, se bjo pjarë e bëjnë. Ku ke gabu? Edhe që të punë e bojnë këtë botë, kusht ka kazu ty e kusht ka thonë që medjat të me ta bo pjarën e qeveris, atë ka kazu keq për marrojnë me publikut. Unë du më këthy një një të. Jo, më këthy të ministria bujësit. Se për më shkujnë fermert. Jënë të prita. Më shkujnë fermert, visar më s'fal. Një fermer më thotë kështu. Në 2020, subvencionimi për një hektar misë ka qenë 300 euro. Sot është 327. E pa vërtet. A është ashtu? E pa vërtet. Qysh është? E pa vërtet është. Sa është? 150 euro ka qenë vitin 2020. O sa është subvencionat? E për të mundet 354 euro. Me naftë. Me naftën bashkë. A shkujmë shtu? 25 kg plem kemik ka qenë 6.65, 6.50 është 22. 150 euro për plehrat i subvencionimi versus rritja e shmimit. Ja, së është e vërtet. Nuk është i barabartë fatën. Se na mundu me qitë gjithë fa shifra këtu tash. O, nuk është e vërtet, se 150 euro. Jo, se po shërbet me fa vërtet. Së është e vërtet, a? A mi faktet që u konë 150 euro në 2020? Qitë mi faktet? Hinë letë zoti programin që të kjo online. Shmira me programin, që mirë me faktet. Unë po të kalëzë që ka qenë 150 euro.
Qysh pa, dhe pse pa ka zënë? 150 euro ka qenë gruri, 150 euro ka qenë misri. Prej 150 euro ka shku, 190 euro është për krahja, për rritjen, për kulturën e misrit. 150 euro e kemi për 54 euro për naftën, edhe 150 euro për misrin. Po kretë bashka, ajo është pakë e për krahjes. A, po. Dhe pakë e për krahjes, ka qenë 150 mirë 354 euro. Misri 329, në pandemi ka qenë 320. Ti dërgoj fakturat, po më thotë, së fermeri. Unë s'po di çfarë faktura e ka qenë. Unë ta tregoj udhëzimin administrativ dhe prokuror. Po foli me rrugë konkrete. Unë ta tregoj udhëzimin administrativ dhe prokuror. Se na vjen për gjinë. Do të thotë që na vjen për gjinë. Na fol kur çatu fol dy herë tonë, çish me fol dy. Lutem, po e krijova hapësirën në pas po s'po mban fjalën me zë. Merra ka pak hapësirë. Lutem. Po e më pasi ndalu. Fa lutem. Qërë, spari, dhe më thonë tashme që ngriti këtë qështje Astriti, po du me vazhdu jo me informatat të fermerve, po një gjë që du me pas parasysh është që kur shtrejtohet nafta, e shtrejtohet qmimi basë, dhe kur tja hek shaksizën naftës, kjo nuk nënkuptën që naftën e ka matë lisës që e ka pas për para, e ka matë lisës që e shë tash. Po se ka matë lisës që e ka pas për shambu fermeri para një vjetë ose dy kur ka qenë nafta lirë. S'po thëmë që kjo është faj ju, veç për du me thonë që me gjitha të, sot fermeri e pagun naftën ma shtrajtë se që e ka pagu për para. Hajde, Vesa, ti si ministri bujtësisë dhe si kryministë e qak shenë dërmonë e që të rëthonë. Ka dalë dhe veç të kryusë, të juve në pedinat që për du me thonë. Dhe që i bjetë që prapë kjo ka me ndiku qmimin e prodhimit për fundimtarë, për kundër heqës e akcizës, po jo në nivelin se që do të ishte pa hek akcizën. Dhe më në qëta do të me pas parasysh. Dhe këtu është diskutimi, pësër diskutimi, sepse diskutimi është që cilat janë ato masat qeveritare që mund me ndiku sa do pak ulljen e efektit inflator që e kanë qmime sot në tregun e Kosovës, e cilat nuk mundet më u zhduk plëtsisht. Kërkush të ka e thotë tonë Kosovë që pse në Kosovë ka inflacion. Problemi është që pse kemi inflacion matë malë se sa që si pas disa propozime dhe partive politike kishim mujt me pas. Dhe këtu s'po flasë vetëm për fermerët, po flasë për gjithë. Këtë cifrën do me thonë që ju e një të e përdorë, që e këni marë prej Ministrit të Financave e Kuran Moratit, ose këja nuk o të e thonë, ose këja po thëtë që deficitin tregtar është ka thellohët për shdo mujë. Agencia Statistikave të Kosovës për ata... Agencia Statistikave të Kosovës për shdo mujë, ka asuar me mujën e vitit të kaluar, të njëtit, dhe ndeku tregtar në Kosovë është u thellu. Tash, këto du të me këqyrë, a është u thellu vetëm si shifra nominale, e këta mendojnë e qashtu e masin, apo dhe si sasi. Dhe treta, du të me këqyrë pashtu, se këtu për bëhet shumë diskutim, do me thonë, në mes të asaj që mund quhet ekonomi reale dhe ekonomisë nominale. Nëse importi i produkteve ka rënë, se mund të ketë rënë, a ka rënë si vlerë monetare, a ka rënë si sasi në malë. Sepse importi mund me radhe për një arsye, ministri dhe ju e dini, sepse fuqia blerëse e qytetarit të Republikës është u reduktu për shkak të inflacionit. Pra nëse dikush për shembull i ka bler vjet, e banalizoj 3 shishe vaj, sot nuk mrin me bler 3 shishe vaj, i blen vetëm 2 sepse është mashtrajt vaj, sepse rrogën nuk i ka livrit. Dhe rjedhimisht 1 shishe vaj nuk importohet. Po kjo nuk do të thotë që kemi problem më të madh vendor. Kjo do të thotë që kemi më pak mundësi me bler. Pra edhe kjo mundet me ndiku, s'po thëmë që është ashtu, më s'ukesh këpëta. Pra ndaj po du me shtru si pytje. Dhe pytja ime e fundit për këtë radhë është kështu. A, do me thonë, të subvencionet, une personalisht me ndoj që subvencionet maj mirë të rendimenti se sa të hapsira të uks. Se që ashtu, do me thonë, të e subvencionet që ato që në fakt është output ekonomik. Edhe pse kjo i bartë rëzicit e veta për fermerët. Po, a ka ministria juj një plan që përmendet strategjinë, dhe në atë strategji, do me thonë, ku do të mu orientu Kosova në aspekt në bëjësis, do flasë. Pra, se reagimin ndaj krizës tash, unë për e kuptoj, po, si me thonë, me qu tash këtë logik në ekstrem, apo pretendojmë në ta zëmë që keme me prodhu kejt grunin për vete që e konsumojmë, ose krejt misrin për vete që e konsumojmë, a ka Kosova këtë mundësi, apo ishtë këndesht me këqyrë cila është për parësia jonë krasuse në lëmin e bëjësis, dhe mu orientu që aty edhe me subvencione. Përshka këtë përfitimit nëna, përshka këtë vlerës e shtuar më të madhe. Por shambull nështë është ma meqë me mjëllë ma shumë speca se sa grunë të asëmë në Kosovë. Dhe në këtë drejtim, kështu zhvillohet për mendimin tem bujtësia në falë në funksion të zhvillimit ekonomikë. Kjo nuk është ka pëthome në reagim dhe i krizës. Po menoj që nga njëherë kriza për nashkakton panika në reagim në të cilat nështë nuk ishë këndesh me i pas, nështë nuk jënë të planifikuara si gjithë. Nëse më lejohet,
e para kur i kom referu aty në shifrave të rënës së importit, nuk i kom referu si, do të thotë, si shifër monetare, po si sasi në, do të thotë, në sasi, në kilogram. Po. Do të thotë që ajo ka qenë, e para. E dyta, kur flasëm tash për atë pjesën që e elaborove në kuptimin që edhe me subvencionimin e naftës për fermeret, çmimi është ngrit, po është ngrit visar, po problemi është që Kosova nuk është fuqi ekonomike për me mujt me e stabilizu çmimin e tregut naftës. Edhe nuk e di kush është ai. Kush po thotë ata ministri, mëson kish kuptoj. Unë s'po them që ti mundesh me kontrollu çmimin ose unë vetë po them që qeveria po fshi juve, po ju ma pa. Jo, isha kon kurioz me po ç'i duket çaj shqiptar në Kosovë, që kur ishon qeveri e ke stabilizu tregun. Efekti i saj nuk është shikon çmimeve të naftës edhe tregun e çmimeve të energjisë. Kjo po thotë me po ç'i duket. Do të më fol për efektet, efektet që po mrihen, jo më mjaftu me masat. Ose me thonë, na që kash mujna, ma shumë në mujna. Edhe atë jam dakord. Strategia njënë në prioritetive... Po me thonë që na jem të kujtes për këtë qështje se e kina dhonë 100 milion euro, në këtë shmime... Strategia e ko... Strategia e ko... Nuk këtë u botë të lëvinë në supermarkete që shtë e ke ministri i financave me 100 euro. Së është të ndollë që ajo? Pra, jo në dhonë 100 milion euro nga qeveria, jo në dhonë 150 milion euro. Po efekti tyre nuk është shumë i madhë, që të përdu me thonë? Në një konferencë që kam qenë në Berlin, edhe kanë diskutu një numër i konsideru shumë i ministrave, disa prej tyre kanë paraqit sfid që rrezikon deri në fund vitit, deri në 50-60% fermave më mbyll si rezultat i vështirësisë që ka orë si rezultat i rritjes i imputeve edhe i plerave. Unë kam po një ditë një emision dokumentar se si në Itali rrezikohet 50% e fermave me mbyll për shkak të vështirësisë së sigurimit të ushqimeve për mes silazhave dhe ushqimeve për kafsh. Tash, në një krizë të tillë, ajo që është që më bën mu mundi shumë mirë si minister e si antar i kësoj qeverie, është se Kosova për një vjet e gjysë, kjo qeveri, fermerin e Kosovës, e ka shëndru në fermerin më të përkrahur në rajon. Ulëni, lexoni statistika. Fermeri Kosovës, edhe në kategorinë, edhe të kulturat levartare, edhe të këpemt, edhe të këpërimet, është më përkrahur se sa përkrahje që është në Shqipëri, në Maltëzin, Macedoninë e Verit, edhe në Serbi. Ne kemi pas 150 euro për krahin për hektar në grur, e kemi po 474, Serbia e ka 68 euro. 474. 474 për hektar. 474. Çka do të thonë është sfida është karshiqë një sfidave të mëdha. Dobo, me zoti Peci, unë ka fakturën me ofru. A patë fjalën për grur? Po. 474, faktura e 2022-s, nga një bord 2908-2022, subvencionimi është 354 euro për grur, 329 euro për misër, është e vërtet që 150 ka qenë 2019, është po ashtu e vërtet që i kanë morë dyher ka 150 në 2020, përshkak pandemizë ka qenë 300 euro ajo që e sa. A ne atë plëcojmë edhe kretë edhe që ta pro astret, e ti mund është mus me ditë, po në ta të regoni fakt, që e ka morë vendimin qeveria Huti, po e ka morë vendimin qeveria Huti, ka thonë në kohën e fushatës... Unë e ministre i bujësis, jo, unë edhe mëj mës me ditë, unë falet. Po, jo, jo, falet dhe, po kërështë në përdumë të plëcu. Jo, jo, ti jeni unë i prej atyne që i diskutën me objektivitet, unë e po tregoj që apo më thojnë fermeret, sëpse në të pretendoj që i diktone. Dëgjo, me fermeret unë jem boza ditore, ju mishë publikoni sot për mes telefonit. Edhe për atonet për gëzaj. Qështja është që ka egzistu një vendim për dy fishimin e që ministrin Hoti. Lje ministrin Hoti, pse po thu 400 e sa euro, subvencionimin, dërsa pagesa që ka morë bujko është 354. O, astret. Ne kemi për krone 4 fisht, është si përfaqja 150 euro, është plehrimi 150 euro, është 54 euro, është nafta. Se unë jam më shumë me idenë e fundit, se unë jam më shumë me idenë e visorit, që po thëmë s'poshtyna për centa, po që dhe është efekti. Në kërinime në dhe efekti së dhe është. A së dhe është, këtë janë t'ju ankun mu. 150 euro si përfaqe, 150 euro plehrim, 54 euro naft, minimumi 120 euro rendiment, që ajo pagesë bëhet e ndarë, që të trija ndahet, për shkak se subvencionimi për si përfaqe, për plehrimin, për naftën, shkon ndarës, ndërsa vartësisht se sot i rendiment, shkon... 354 shirë veç për hapsiren në hektar, për hapsiren, për plehin edhe për naftën. Plehe dhe naftë është... Po në rrasë e ti e fermeri mirë, edhe kujdes është mirë për rendimentin, nuk i merë veç të më 474, i merë edhe ma shumë.
Pragu është 474 euro. Më kon, fermer i mirë, ti s'ki nevoj as para tu, se... Jo, shumë e vërtet, po dhe fermer tjilë që tojnë, neve nuk në interesojnë subvencionet, se na e kemë rendimentin. Kështu që qëtë argument që po dënë me kriju ti me kontestu, po mos heja stretë që nuk mund është me kontestu, se fermer e din që nuk është ashtë. Fermer, për fermer për shku, se unë nuk... A mund me shku, ju lutëm, a mund me shku, si me dhoni në dërmjet, korrekt edhe gusht, ne kemi përkrajnë e tre fisht prej dështatorit të shtafati kërë në ekzektu ka pagesat edhe për rendimentën i plecu. Zotri Minister, te një qështje objektive. Mbi 700.000 euro i shpenzon Ministria juj bashkë me sektorët në gjitha komunat e Kosovës, pra Ministria bashkë me sektorët të tjerë për cjellës, me të gjitha agencionet rajonale, rrëth 700.000 euro i shfrytëzoni për qëra. Po është vërtet. Për objekte private. Po është vërtet. Pra, dhe diçka tjetër. Po. Keni objekte të cilat përdorën nga seli politike dhe nuk i shfrytëzoni. Dhe gjo, selia që e shfrytëzon dhe tëtë objekte në Ministrisë Bujqësisë, ajo është në kontratë. Ka qenë prej mas luftës ato dhe ka një kontratë në shkum vitin 2018, s'ka dënë vitin 2023, 2023 jetën shohëm e bëjmë. Shka për du me thonë AK-së që në 2023 në kimi hek prej selizve, apo? Jo, s'për du me thonë, po veç 2 euro nuk ume qëndru me 2 euro metrën 4 euro në Ulpian. Që ato për du me thonë. Pësot për ime studios televizive, edhe besoj që organet e rendit e ndjekis kanë me qartësu, se kush jënë ata individ që kanë të tërsu banesa dhe kanë hyjnë objektet në hapsiret e Ministrisë Bujqësisë. A ka politikan? Tash është punë dhe gazetarisë hëllumtuse. A ka politikan të cilët ju i keni evidentuar në mesin atyre dosjeve që i keni dërguar? Në basë të informacionet që mu mi ka dhonë në komisioni, po, ka dhe persona që kanë qenë këshiltar të ish ministrave që kanë qenë e ministrat bëjtësistë. Mandej është qështja e dhe të tejkalimeve të aty në banesave që është tjetër suprona, e dihet shumë mirë ligjeresht se ku tjetër suprona. Kështë kërë banesë dhe ministrisë bëjtësistë në tjetu vetë në toa? Jo, dhe tëtë jënë të jetu ka objekte banimi banesore në hapsire në objekte që është pjesë e institutit bujqësor. Dhe jënë të banu... E kanë shëndru në hapsir banimi. Po, po. Po, përveç e kanë shëndru në hapsir banimi, mandej kanë bo pjesën e, dhe thëtë, zgjerimeve dhe në fut... Kanë bo veç atë për që vetim, po. Për, dhe thëtë, me qefet... Shqiptar të ish ministrave të bujqësis. Mandej, ka ro, dhe thëtë, pikrish në objektin për cilën e cilën ne po diskutojmë, një ko ka qenë një restoran, në ndërko u shëndru në një depo, edhe ka pas atë ndërtime... Do thëtë të vrashta vendosje betoni që për mu është e pas pjegushme mësë reagimi institucionove. Përshkak se proceduralisht edhe ligjerisht nuk mund është me bo asë një leje, asë një ndërtim në një objekt pa leje në titularit. Titularit nuk adhon leje prej vitit 2012 e këtutje, do thëtë ka ndodhë një zhvatje edhe një vlerësim skandalës. A janë këto në kuadrë të dosjeve që ju keni dërgu në prokurori? Këto kështë përdorime. O Marakli i dosjev di bro. Shumë kom qef dosjev. Marakli i dosjev. A i keni dërgu? Po, kemi dërgu në dhe në vazhdimësi ne dërgujme. Dhe të është qështja se njërën e përfitimit grondëve, prej vitit 2015 e kënej, deri tash ju po thëni 200, po e kanë shku 400 në vërdet. Shumë mirë keni po për atë unë, por? Edhe qështja është që mandej, ka ato... do të thëtë veprimtari afariste, për cilën do të thëtë nuk du mi gjyku ata pse jo në të, se do të thëtë afaristi shkon gjon hapsir lokalin e për, do të thëtë ambientin e përshtatëshëm, për si do që tjetë edhe lokalit me qira, jenë liru nga dikush që ka fol në emën të pronës e mlistisë e bujqësis, po nuk është vetëm aja. Do të thëtë ne kom denëncu edhe pjesën e ndërtimit e 25 villavë në Stonkaj. Është krejt hapsirë dhe tokë e Ministrisë e Bujqësisë. Ka dhe shumë parcela dhe zonat e tjera dhe kontrata që jënë të jetë disfavorshme, me qmime dhe thëtë qesharake edhe nivelli inkasimit, edhe për 10 vite resht ka qenë vretja auditorit. Vretja auditorit kanë qenë vetëm mungesa evidentimit, dhe thëtë edhe menagjimit të pronave dhe inkasimi, por nuk kanë hyjë në detale. Kur unë kam kryu komision për mi verifiku të gjetorat, gjetorat kanë qenë skandaloze, në komunikime që kemi pas të azo me komunën në Prishtinës. Nga cili vit janë këto dosit të cilat janë dërgu në prokuri, minister? Nga cili vit po flasim? Dikon janë 2014-2015 e këndej. Po kjo është rasti veçantë në të cilë në nuk më prit. I bje që edhe Blerandi, edhe Memli, edhe Rikalo,
Janë pjesë që të një dosjeve, apo? Për besë, asë nuk e vroj menë nëse kushë kohë minister. Momentin kur dikush jep informacion, edhe në proces të komunikimit shihet që në të kaluarën ka pasur ndonjë shkelje, hiç nuk më intereson emri i përveçëm, as nuk e bëj ato me tendencë për me dëmtu dikën ndonjë individ, po përderisa ne kemi dërguar disa lëndë prokurori që është evidentuar dhe kemi pasur informacion që ka shkelje, mandej prokuroria ka ardhur edhe vetë me disa kërkesat e cilët ne e kemi obligim ligjor, po edhe kemi vullnet politik për me adresu, edhe kemi adresu një nga një. Edhe çështja se përket Qiras, po kur ka marrë ministër ka qenë njëna prej temave që në tremujshin e parë ku më adresu, për shkak se kemi agjenci, kemi tash agjencia ushqimit dhe veterinës është kthyer në Ministrinë e Bujqësisë, kemi agjencinë e pyjeve, kemi zyra rajonale në krejt Kosovën, edhe të agjencisë së pyjeve dhe të agjencisë së bujqësisë. Në mbrojtjen e buxhetit që e kom pas para ministrit të financave, prioriteti numër 1 që kom vendos përveç për krahjes në subvencione grante, prioriteti numër 1 e kom vendos objektin, edhe na ka ardhur konfirmimi, na e na aprovu 1 milion euro, edhe ne do ta ndërthojmë objektin e Ministrisë së Bujqësisë bashkë me dy agjencione për me mujt me evitu pjesën e pagesave për qiratë. Do të është parashihet që 2023-2024 deri në fund të 2024-s Ministria e Bujqësisë ta ketë objektin e vet bashkë me dy agjencitë, për shkak se përveç tjerash ne synojmë që harrova më u tregu edhe në një të arritur tjetër, ne kemi një fond 3 milion prej Komisionit Evropian bashkëpunim me Gizin Gjerman, që përna përkrahin në proces e arritjes së standarteve për antarësimin e Kosovës në IPARD, në fondet e vendeve që synojnë antarësimin në bashkimin Evropian. E njëni prej kriterëve ato është edhe çështja e objektit të agjencisë edhe mekanizmat tjerë të auditimit edhe aspekteve financiare. Kështu që popunojmë në shumë drejtime edhe besoj që do të thotë edhe çështën e Qiras kemi me adresu. Këto objektet që janë tu, objektet e Ministrisë së Bujqësisë që janë tu shfrytzu si selit të partive. Nuk ka ndaj nen aty në atë kontrat që mundet me rivlerësu kontratën ose me ja shkput kontratën, se kjo është e pa kuptim. Të më thonë, Ministria e Bujqësisë, Erman tha që pagun 700 euro, bi 700 euro për objekte, në ndërko objekte që i takojë Ministrisë e Bujqësisë frytëzohen me 2 euro metri katërori, kjo është skandal që duhet me u hetu seriosisht, që ka pëndodhë me ato kontrata. Edhe, për ta e thash, se këtu po përmendën shumë sen, edhe ju vetë e thatë për Ministrinë, në fakt për çështjet e energjisë, Astriti e tha, jam marakli shumë i dosjeve, është mirë për me ato dosje edhe ato kontrata me i pa edhe na, nëse ato janë në interes të publikut, edhe qka kona ato kontrata, edhe me au shkput me njëherë, ministria me shku edhe me u vendos në ato objekte që i takojnë. Kjo shumë e thjesht. E para nuk du me reflektu që thjesht unë përdu me përndjek një parti opozitare. Jo, mëse përndjek bugjetin e shtetit, kjo shumë e thjesht. Unë tash kom dhonë dëshmit mjaftushme që jam interesum që gjitha asetet pronat e ministrisë më rikthy edhe më valorizu. Hapsira në të cilët i shfrytëzon Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk i plotëson as për afërmi kërkesat e Ministrisë së Bujqësisë. Çështja e adresimit dhe sistemimit të zyrtarëve të Ministrisë së Bujqësisë tashmë zgjidhet për shkak se më njëherë në fillim të vitit 2023 ne i fillojmë procedurat për projektin ideor dhe mandej projektin detal edhe ne do ta zhvillojmë, do ta ndërtojmë Ministrinë e Bujqësisë. I kemi të identifikumë dhe parcelat, është një numër i konsiderushëm i tokave në rrugën Prishtin-Fush-Kosovë, në afërsit Prishtines, në të cilën do të ndërtojmë objektin e Ministrisë së Bujqësisë. Dërsa, sa i përket çështjes së çmimeve, po me gjithatë, gjithçka është vepru në mënyrën skandaloze. Për shkak se nuk ka as regulativ, ne kemi kriju tash komision që kemi mi përcaktu, se cilat janë ku i kemi identifikumë mas pari këtë pronat, mandej mas identifikimit të pronave, kemi me evidentu edhe qmimoret e zonave, përshkak se nuk mundet e njëti qmim me qenë sikur në një zonë malore, sikur në Ulpion të Prishtinës. Do thot, kemi me përcaktu ose me përshkallzu nivelin edhe duke marë parasysh edhe parametrat e tjerë të qmimit të tregut, po ajo që ka mund të them është që prej marësit vitit 2023, ajo objekti Ministrisë e Bujqësisë nuk më shfrëzu për 2 euro qera në muaj. Përshkak se është jashtë në kret praktikës edhe jashtë çmimeve të tregut për cilët po diskutojmë. Po, janë edhe një mori çështje tjera që kemi me adresu, kuadër të buxhetit, unë po besoj që kemi me përfshi edhe katastrin e pemtarisë edhe katastrin e pyjeve. Fatkeqësisht, dikun 30% e territorit të Kosovës është pjesë e agjencisë së pyjeve, ndërsa agjencia e pyjeve nuk ka evidencë as cilat janë parcelat e as cilat janë veprimtaritë që ushtrohen ato.
Kështu që kemi fillu me Ministrinë e Bujqësisë, kemi me vazhdu me agjensit e tjera, kemi me vazhdu me agjensin e pyjeve, edhe kemi me evidentu një nga një. Por me gjithat, ashtë shumë është ka qenë Ministrija e Bujqësisë, dhe të teren i shturur, sa nuk ka pas as regulativ, as veprim, është vendos, kuturu, madje edhe sistemi, me cilën unë po insistoj e po luftoj, sistemi IT-s edhe ngritjes e teknologjisë informacionit, që mbi bazën e raportit gjetra të auditorit, është më i dopti në institucionet e Kosovës, do të thotë ndikimi dhe përpjekja për me një projekt të tillë që e nal hajnin edhe që i lën gjurmë kushdo që ndërhyn, ka qenë tepër e madhe, po unë nuk dorëzona karshi këtyre tendencave. 40 minuta që na ka zonë Fatuni për pruna. Po na të zërpume. Po astret kom që në gazu. Në guzoj me... Foto, vitë të tre. Aja të mërmalë, para se me gjitë fotën, shumë mirë është. Unë jam për me hapë zdo dosje, më këshu zdo dosje, amë një ministri i bujësi 10 minuta më në gazu, ku ka objekte nëllë, në këto nuk pëndokën mu, kur farë, gjë e përmbajtësore për të armën e këti veni, dërko që ministri i bujësis, ende nuk e dëgjova, veshë më thaj, kom qkep do pare, pa alë nuk e dëgjova, të më thonë, në 4 vjetë, kur e kom marë qështu, në 4 vjetë që të e rezultate e maja të mashme që i presë. Pra, Fatën, i ndëruar e Zoti Peci, se për drejtëm si Fatën, listëmi, kur të kryet që këj mandat, që në kalon Fatën Peci në bujësi, shumë mirë që i për i hjek prunat, bëllë mirë ja bënë, po ministri i bujësis nuk e ka veç për unë e prunat. 10 minuta, 15, ne morë mërmalin për prunat, një prunë këtu e kanë zonë këtë, një prunë e kanë zonë ajë, nuk e disha e organi i ka dosit e ministri i bujësis, shka i e? Jo, ministri i bujësis, ka zëmë regullë, pa kështë ka zëmë si ministri i bujësis, shumë mirë bënë që e bënë atë punë, shumë mirë që e bënë atë punë, o, regullë është të ormalë. Këta do të mi hekë se nuk jëmë ka imbroj, asë nuk jëmë ka imbroj atë punë, asë kur gjë. Pi ministri i bujësis, pi thëmë, 1, 2, 3, so, kur funë kryet mandati, qka ke lënë në këtë venë? Jo sa pare ja ke jepi, ja ke hjek nof, 52 euro, 54 euro, 60 euro dikujt, për kur kryet mandati, qëllat probleme i ke zgjedhë, realisht, pyti është? Astret, besoj që dinte që bujqësia, baza vjetore, është ajo që matët parametre. Ndikohet një nga një mëri faktorës, jo vetëm nga përkraja institucionale, po, të dihune. Edhe prej fenomenave tjera, edhe prej fenomenet natyrore, edhe fëqish natyrore. Po, e dihune atë punë, nuk ka procesi letë. Nuk flasën e fjolë, synimin cilën e ki. Synimin që e ka m Synimi për dhëmë, 1, 2, 3 pika të dhëllë synimi. Kome për fundim mandatit. Jo, synimi e më është që me siguru, letha themin, dëshan pjesën matë madhe për produktet bazike edhe esenciale. Me siguru qka? Pavarësim nga prodhintaria vendore. Okej. Të nevojave, dhe thëtë mas pojtë kulturave levartare. Që nërkupton, edhe të grurit, edhe të misrit. Unë po besoj që deri në fund të mandatit, deri ofër 90% kena mi ju ofru, të dhe 90% prodhintarisë vendore për produktet elementare strategike. Okej, fandere. Kena me bo elaborat, Kosovës i mungon një diçka shumë rëndësishme. Nuk ka elaborat shkencuar. O, qa si mungon Kosovës? Vido 3. Po, kreti mungon për diçka u doshme. Regjia, ju lutem vido nëmër 3. Ka të pëllu me dalë në temë. Vetë në ashtinë e në kadohë. Jam i lumë tërë për faktin që kundështarit temë politik, po i largohë njerëzit, po i largohë dhe depotetet, ma djez nuk kanë asë njerëz daluar në qeverisje, për të dhënë një shembull të mirë, le të themi tiku, nëse një projekt me cilën dallon. Një deputet u largu. Po ka dhe dallime dhe diferenca të brendshme të mjaftueshme dhe jam shumë i lumtur që njerëzit po shohin edhe kënd si alternativ. Kundërshtarit tim po i largohen njerëzit, po i largohen deputetet. Tha Lumir Abdixhiku. Tha po e shohin adres Lidhjen Demokratike të Kosovës. Po tash është kjo shije individuale, kushdo ku e shoh të armën edhe perspektiven, do thotë orientohet, po megjithatë është shumë rëndësishme se cili mbi bazën e çfarë kauzës edhe bën lëvizjen edhe mbi bazën e çfarë kauzës e merr besimin. Se historia e fundit e Kosovës tregon që gjithë ata që kanë deviju vullnetin mbi bazën e kauzës që kanë marrë votën edhe kanë deviju çat vullnet janë ndëshku keq. Ai vjen që edhe Grainca ka më psu fatin e njëjtë. Ajo deputetja PDK-s që u bashkun vetë vendosi? Se për vetë ma për deputetja PDK-s. PDK-s vete për deputetin e këtëmve? Parimi, jo, veç parimi dhe drejtësia nuk mendoj që kanë karakter selektiv. Nëse s'ka tjetërsu, dorë sa pëse jo Grainca. Unë mendoj kërështë. Qësh ka emni? Grainca. Jemi. Jo. Kica Gjelili. Qësh ka emni? Doarsa. Doarsa. Okej.
A pse, ndoshta e din shumë. Ja, kom dëgjuar votorin të thotë nëse Spiadini jamin sok e pat nënçmu me faktin që Spiadini jamin ajo shumë ka pëlqyer. Kom nënçmu, ne kom thonë mos ia ngatron jamin. Ka pëlqyer. Mos ia ngatron jamin. Astret. Të kom po. Po, okay. Mund të përcjelli. Ja, shumë mirë, do thotë. Çështja është që unë mendoj që parimi dhe drejta nuk e kemi fatin të gjitha kemi mbi emrin identifikues. Ai kryt bre kret, t'ja nisë jo një fjallime. Hajde. Debat, je debat për që është. Debat është. Ko debat është që është thëmë që parimi edhe drejtësia nuk kanë karakter selektiv. Kur thëmë që kushtë që e devion vullnetin qytetar, historinë matë të rejtë Kosovës është dëshmu që e pëson një ndëshkim prej që asoj që ati sentimenti prej që ati votuzve, une nuk e prej ashtë askën që bënd devijime të kësoj natyre. Ka që manë. Fakt që nëse devijohet vullneti i qytetarëve dhe tjetërsimi i votës për një kauzë të drejtë, atëherë ky nuk është tjetërsim. Do të thotë nëse deputeti i PDK-s ka tjetërsu vullnetin e votuesve të PDK-s. Çfarë po e thamun? Urdhna? Çfarë po e thutis, po e thamun? Ju e that në fillim. Ja, ja. That, nëse tjetërsimi i votës i shërben një kauzë të drejtë, siç mund të jetë kauza juaj, atëherë justifikohet dalja e zonës Grainca në VV, por nuk justifikohet dalja e zonjës Duarte Akica në LDK, sepse... Asë nuk e justifikova, asë nuk pe gjykoj. Është çështja e vlerësimit tem. Unë mendoj që kushdo që do thotë e ndryshon pjesën e besimit, mbi bazën e kauzës, që thash që e ka marrë, nuk thash as drejt, as pa drejt, çështja është që unë mendoj që e ka me pas një pjesë të ndryshkimit të votuzve. Se cili do tjetë epilogu, unë nuk e di edhe kaq, do thotë, për këtë pjesë. Spesoj do të dëgjoj vështirë. E para do të thonë spari unë mendoj që më shpo flasim për deputetën që ja dim emrin gjithë. Mendoj që ky vlerësimi që po jep lista GUZ për mua nuk ka të bëj fare me arsyet që i ka dhënë deputetja për largimin e saj nga lëvizja vetëvendosje dhe lista GUZ. Do të thonë këto arsye s'po adresohen ose ndoshta i ka adresuar dikon po sonte nuk i adresoj. Bashkëkryetari i listës GUZ, duke thonë që ka me ndëshku votusit. Na shtalojnë ndëshkuaj. Po kjo nuk jep ma pak drejt në ato që e ka thonë, nëse ka drejt që ka thonë. Që ka thonë se typin nuk maj me anë, diçka se s'ka posë këtë që ndrushë. Ju s'petini pësë e largu. Për besë jo. Unë i di disa qështë që nuk e më folë në publik. Po që ato nuk e diskutu as një. Ato që e më prezentu... Për shka është folë në publik, se ato mrena nuk i di që kanë fiti. Mas shumë të që i ka bo kritik, ka qenë a mënyra se si qeveria e Republikës së Kosovës dhe grupi parlamentari Lëvizjes Vetëvendosje, po ma shumë qeveria, e ka menazhu qështjen e byros edhe vetingut. Dhe potencialisht shkeljen e drejtave të njeriut të cilat i ka vënë në pa Komisioni Venecias për mes tyre dy proceseve. Ajo si që dini edhe ka apsenu në seancë, kur kanë qenë këto procese, dhe pastaj e ka dhënë elaborimin e gjatë të asaj se si e shë ajo që mund të cenohen drejtat e njeriu të qytetarit të Republikës Kosovës për mes kësaj biroje dhe më vonë procesit betingut, po kemi folë për biron. Dhe kjo si pasaj ka qenë arsyja pëse është ljargu nga këj grupacion politik, me që ka po që aty kjo qështje e të drejtave njeriu, këto po është të ju në jo që e kom një pisaj, e ka po që aty në rastin më të mirë shpërfilët si koncept. Dhe naturisht për një juriste e cilja ka ndërtu karierën e vetë, duke besu në të drejtat e njeriut, pra po them prej asoj që ka të thonë publik, atëherë kjo është një problem i patejkaluashëm. Dhe unë mendoj që nëse krej kjo është e vërtetë si tregues, atëherë kjo tregon që në fakt Duarte Akica Gjelili është parimorja në këtë mes për cilin po flasim. Sepse nuk besoj që Lëvizja Vetëvendosje bashkë me listën e GUZ kanë shkuar në qeveri për me shkel drejtat e njeriut. Qoftë nga dashaketësia, qoftë nga mosdia. Dhe nëse një person reagon për këto dhe ka drejt në reagimin e saj, atëherë unë mendoj që ajo është parimorja. A e dënojnë pastaj qytetarët e Republikës Kosovës me votë ose jo, kjo edhe mund të ndohë. Po kjo nuk është vlefsën parimësinë e saj në këtë çështje nëse kjo ka qenë e vërteta largimit saj. Pra dhe kur lista GUZ për mes juj në këtë rast, del thot që kanë me dënu qytetarët ata dhe nuk fjetë fare për arsyet, unë mendoj që kjo është thënsëbuti pa përgjithësi. Ka shi opinionit publik. Tash, a e kemi njofë na doarë sa kica gjelinin para se me hinë ku vend? Jo. Po si kemi njofë plët, veç kur kemi hinë ku vend, ose kur kanë hinë ku vend, falë, e njojmë shumë ma mirë se që i njojmë plët dhe që i në kodat për po hanë ku vend.
që i bjen që ajo është deputete ma aktive dhe ma e mirë se plotët që kanë qenë për para. E që do të mbeten basë deputete e mirë edhe nëse nuk zgjedhë herë nashme. Po kur farë vlerësimi për cilësit e soj profesionale dhe ose etike, unë nuk mëjmë mësu për fjalis haqë se kanë me danu qytetartë. Kur gjë? E po, e përfundove? E para, përdume, dhe thët, me theksu që deputetja nga onë em ka qenë shumë e vlerësume kur ka qenë pjesë e partijës Guxhë dhe grupit përbashkët me Lëvizjen Vetëvendosje. Edhe raportet e komunikimit i kemi pas, besoj, ka gjë korrekte, por si dhe që tjetë, unë nuk muna mu pajtu nga mënyra edhe nga përpjekja për me gjithë arsytim për shkak se për mu jenë të paqena. Ti po fletë për një disa vrejtë dhe një abstinim që ka pas për bërën për vetingun, por me gjithat njona prej kauzave kryesore mbi bazën në cëndës ne kemi shku në fushatë zgjedhore, bashkë me Vjosa Osmanë në Baldin Kurën, lagjëm lagje, fshatëm fshatë, e ku edhe Darsa ka qenë pjesë e kësaj fushate, ka qenë zëtimi jonë për qështet e konfiskimit të pasurisë të fitu të kondoleqë. Dhe ajo, e ndë thët që do të në po? Po, veç e thët e ka ngrit një temë, e ka ngrit, nëse keni harruës dhe që ka tjo rikëthejnë vëmendje, e ka rikëthyjnë në kujtes, ka thonë që është problematike, ata që kanë prona, që kanë ble banesa e këto, edhe që të prona, ja u kanë ble halat edhe dajtë. Nuk përbesoj që numëri madhe i zyrtarve që do të të janë publik e politik, që ju kanë ble dojt edhe hollat banesa. Po që ofë të dhe një të cilë i konfiskohet pasuria pa drejt është dëmë, zoti Peci. Që është të dhe një që nuk e në ardhë, visar, nuk e këna marrë votën e besimin qytetarë, për mi mbrojt politikanë që thujë na i kam ble prunat, banesat edhe villat, hollat edhe dojt. Asë mja shkel drejta të njerë. Se nuk ka hollë që të blenë asë vill, e asë banes, e asë prunat pa lëshme visarë. Do me thonë, qartë asë zemën tash po bindë në që do arsa pas ka pas drejtë, se ju po ishë përfirë në rëndësine drejta në njerëjut. Unë me nëjë që... Në emër të luftë në korupcionit, ju po thuni edhe nëse i ishtim bërgjë atë pjesën me folë edhe në emet vetëvendosës, në këtë rasë, që zakonisht nuk flasë asë njëherë, që guxhoja në radhë parë, po edhe vetëvendosja, për e martë të drejtën me marë këtë guxhim, se s'keni dalë këtë. I kena dhe të dalime, dirë që kena samat në veti. I që pikë s'keni pa dohë. Qështë e është që na nuk kemi qka me mshef, karshia soj që dikush e ko preokupim justifikimin e pasurisë dhe njërën që ka përfitu. E para, e dyta... Komisioni i Venecia, zërti Peci, ka thonë, kujdes që ka një të bëllë. Visara, a din që s'kam i implementu Ministria Drejtësis? Bicë për zbërë, mos komentojmë në. Jo, se për njësë postulatin bicë ato, Visara. Po të ajo ka darë, sepse qeveria nuk ka gati shmërimi implementu rekomandimet Komisionit Venecias. E bërë një demandë në shumë. A mu në me përfundu dhe një pjesën tjetër. Tash, ka uza që e ka ngritë deputetja, ka qenë që arsyja pëse ajo është bashkan gjitë gudzës ekipit dhe Vjosa Osmanit edhe partneritetit me vetëvendosjen, ka qenë reforma në drejtësi, ka dalë nga grupi parlamentar edhe ka shku në Komisionin për Politikë Tjashme. Dhe tëtë, e ka pas mundësin, e ka pas derën e hapur të prezidenti Avendit Sahar Gadasht, të kryeministri Sahar Gadasht, të guxhoja zavendës kryeministja Ministrja Punëve Tjashme Sahar Gadasht, të Ministrja Drejtësi Sahar Gadasht, edhe për dënë me bo reformen duke dalë nga... Këto mundësi që i ka pasë me Ministrën e Drejtësisë, zëvendës kryeministrën, prezidentën edhe kryeministrën, në një grupë parlamentar me 12 duke shku në Komisionin për Politikë, për Komisionin për Politikë të jashme. Po shumë, a kemi një deputet tjetër vendosë që më thasë për 5 fjallë në grupë parlamentar, apëtën? Nuk ka qështje që e ka ngritë deputet janë fjallë në të cilën ne nuk e kemi marë parasysh. Dhe thëtë, asë nuk e ka pasë preokupimin edhe arsyet e largimit, mu nuk mi ka thonë për qështet sistemi drejtsis. E prej qka të ka thonë? Për qka për? E janë i mëni qështet. Ajo ka dorë nga një qërmar, ajo ka dorë bini supozim. Edhe nuk qëndron dhe më thonë kjo që nuk do të ka gati shmëri për më implementu rekomandimet e Komisionit Venecias. Ajo ka dorë bini supozim që gjoja qeveria dhe Ministria Drejtsis nuk kanë gati shmëri. Në ndërko raporti progresit, thot që na e mbështesim gati shmërin e Ministrisë të Drejtësisë dhe Qeverisë, për me implementu më farë një rekomandimet e Komisionit të Venecias. Nuk mund është me dalë mbini supozime, thonë, këta janë të qmendu, këta nuk implementojnë. A mund të vetë fatonim për shka o dalë?
A t'ja bëjmë një pyetje. Po jo, po domethën postulati që e nisi Visari. Mirë, po e bëjmë një debat mes analistëve. Ajo ka dorë se po shkrin të tretat e njeriu. Dhe nuk po implementon rekomandimet e Komisionit të Venecës. Jemi nga e kemi na çet garanci. Tipran, knej, knej, po nga e kemi garanci. Jo ka realitet. Ngrit deputetja, nuk është garanci kjo. Po po veçanë një supozim e kanë ngrit. Ministria ka pronë të lutem, lutem Dibran dhe Visar, lutem, po mirë, e bëjmë një debat. Cilat kanë qenë arsyet faton që juve ju kanë thënë nga Doar Sakica Xhelili që po e len listën guxo dhe më pas edhe grupin parlamentar. Deputetja nuk ka mujt me argumentu asnjë argument vetëm parimor, logjik, pse u largu. Normali po pyet çka ju ka thotë, si arsye. Po jo një mori çështjesh, nuk i debatoj gjitha në publik, po një mendoj që ja kemi borxh opinionit të publikut me ndo. Deputeti jam fjalë ka qenë pjesë në procesin e ndërtimit të qeverisë, ka qenë pjesë e përfoljes për mundësinë që ajo me qenë zëvendës kryeministre. Edhe ka pasur një refuzim prej guxos këtë informacion, deputeti jam fjalë ka marrë dikun mas një viti edhe prej atij momenti ne kum pa që ajo ka tentuar me gjithë veç një arsyetim për më largu. Guxos ka pasur zëvendës kryeministre, ka dalë me Dibran. Li nevoja me skine qenë kërë. Thot, që kjo është e vërteta, që kjo është e vërteta, që kjo është e vërteta... Kontestoj parimin, astret. Që kjo është e vërteta që duhet me gjithë që një. Që atë të folë personin në fjot? E pysi fatoni një anë e të rëqin e një. Jo, veç është të jemi të folë parimin. Dibran, jena të të folë për ndarjen e pozitave dhe pazarët. Jo të japë zëvendës kryeministrin, jo të japë ministrin. Po për parimin nuk kanë anë. Që unë vetë e kom bë. Pse refuzuat? Pse refuzuat? Nëse ka qenë vërtet, pse nuk e bënë zëvendës kryeministra dhe kush arsia... kush e ka kërku për zëvendës kryeministra? Tash kur të fash, kur të jap gjysën e zëvendës kryeministra, kur të jap informatën jepet plot. Ja, informata është që do të tash në proces të diskutimit do të thotë koha ime. Është sikur ajo intervista desk review. Po procesi di kush ka bërë. Sikur desk review. Është gritsi. Se kjo është informata e re. Po përgjigj lutem po dhe jo. A ka kërkuar Albin Kurti që Doar Sakica të jetë zëvendës kryeministre? Në mesin e emnave të përfolur, në a ka kërkuar Albin Kurti? Nuk ka qenë. A ka kërkuar Albin Kurti? Dëgjoj. A ka kërkuar Albin Kurti që Doar Sakica Xhelili të jetë zëvendës kryeministre? Ka mujt më jo, fol edhe për diskutim. Pyetja është kritike drejt për drejt. Ka mujt më përmend edhe si opsion edhe për guxos. Në takimin kur është fol për mundësinë se cilën e kanë zëvendës kryeministre, ka qenë edhe emri i deputetës në fjalë. E ka përmend, e ka përmend. Ka përmend se punë kem. E ka përmend dikush edhe për guxos edhe për vendosës, ku në fund është vendosur që mos më qenë zëvendës kryeministre. Arsyeja pse është vendosur mos më qenë është thjesht që më ia dhon rastin që thjesht me u maturu politikisht. Dhe kush ka vendosë mos me qenë zëvendës kryeministre zonja Gjelini? Ata që kanë qenë akteret kyç. Kush në konë akter kyç? Vjosa Osmani edhe Albin Kurti. A, qashtë. Pse nuk ju bëtë rrugë? Po, mendoj që nuk më dosh me pasqyru këto në opinion, po përderi sa vazhdimisht po më folni për ju për do parime, e nuk më dëgju asë një parem, asë qështje arsyeshmërisë që ndryshme pse është largu. Është parimor me momentin kur ka kuptuar që nuk e ka pasur besimi për zëvendës kryeministër. Ju zoti Peci është i gabum. Ju nuk mundeni me na fol për mungesën e arsyeshmërisë së argumenteve, përderisa na nuk i dim argumentet. Ju po thoni, ajo i ka parashtruar disa argumente, po ato nuk janë logjike dhe nuk janë të arsyeshme. Përderisa, po besoj që secili keni individualitetin edhe pikurinë me fjalën. Ju po thoni, ju po kualifikoni argumentime dhe mendime. Nëse ato argumentime dhe mendime, na nuk i dim cilat janë, nuk mund as mi kualifikoj. Edhe po bëni huqje të mëdha, po çështja është që nuk mundesh me thonë që ne po kërkoj për arsyen jam angazhuar politikisht për reformën drejtësi, me pas krejt mundësit, atë argumentin që ti edhe bash për vlerësimet e Komisionit Evropian që tash po del kontradiktor, po e patet qëndrueshme. Se po dal kontradiktor, po ato unë pata me një për këtë që po thoni ju. Mendimet dhe argumentet i ka të argumente qëndrueshme. Asnjë argument nuk është argumente të cilat janë bua. Të pa qëndrueshme. Ne jemi në pa. Ermal, apo kjo është se po flasim për çështje parimore, pra, në një rënon po thuhet që nuk është parimore, a që po përmendën arsye tjera. Po a nuk është parimore edhe si guxo me i tregu një deputeti të listës suaj, që nuk i keni shumë, se s'po mundet as grup parlamentar më u bo, e që ka tentu më u bo grup parlamentar për mes një deputeti të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës,
Pra, lista guxot. Dhe di Ermal që ki ka gjë informacione. Po, po, kom jashtë apo jo shumë. E di me dhe nga guxot rejt. Jo më interesën, a nuk do, a, nëse po flasim për parimësi, a nuk do ishte parimore me i tregu qysh më kryet erës? Jo. Që ka qenë propozim, nuk kemi qenë dakord. Në është parimore, Ermal edhe kur i në fazën fillestare të ngritjes karrierës, mos më dhon informacione që mundet me të bëj dëm. Po thu, bëj dëm informacione të tilla. Po më pëlqen kjo ideja me për, me përcaktu, çdo informacion mundet me bëj dëm dikujt. Po po. Sinqerisht, kjo më pëlqen si ide. Po ti je re prit edhe pak. Po, a do të jap një ditë me shku zëvendës krymlise pas një përvojë institucionale veçanore, që është lutemi edhe në qeverinë do fatan. Jo, vetëm edhe një diçka. Çfarë ke qeverinë? Arsyeja, arsyeja. Çfarë ke qeverinë, fatan? Dgjoj, arsyeja që fatan, çfarë ke qeverinë? E thani pas lutë shumë interesant. Çfarë përvojë ka ministri i mbrojtjes? Çfarë përvojë ka ministri i drejtësisë? Çfarë përvojë ushtarake? Ministri i drejtësisë është deputet e disa mandate. Jo, po përvojë ekzekutiv s'ka. Po ka përvojë institucionale. Ministri i drejtësisë nuk është, nuk ka përvojë politike dhe institucionale. Politike po. Politike po. Do të thotë politike dhe institucionale dhe profesionale, se është jurist e zoja. Politike apo jo? Jo, është jurist e zoja, ka disa mandate deputete në organizimin institucional dhe është. Unë nuk mendoj se kështu do të mështru probleme, unë mendoj se po, edhe këta njerëz bëllë më konë politikë, nuk ka kur në qeverin, falj. Po jo me që shtruat kështu. Unë veç e di që, veç diçka ja kam borë që dhe opinionit edhe juve. Nëse për përvojën, nëse për përvojën personale, profesionale. Edhe refuzimi që deputet janë fjallë me qenë zavendës kryministre, idene ka pas shumë të shëndosh që thjesht mos me sfidu dhe mos me fut në një proces ose në një pozicion pa me mungesën e përvojës institucionale. Deputet janë fjallë, ka pas përvojë profesionale. E ka pas besimin e vjurës, se gjithë neshe dhe ka pas përkrojën e prezir. Zoti Petri, e ka pas përvojë institucionale. Nuk ka përvojë institucionale. Zoti Peci, ka përvojë politike. Ati njëjë sa ministrë ka përvojë politike. Zoti Peci, nuk mendoj që argumenti që ndryshëm, ju keni përvojë institucionale, se keni qenë pjesë e institucionale. 17 vite. Po, keni qenë. Po ka ekstrem shumë, të mos me thonë që shumica absolute e ministrave nuk kanë asnjë përvojë institucionale. Ministra e zhvillimit ekonomik që e përfshin energetikën. Asë të ditë përvojë institucionale s'ko. Asë të ditë përvojë institucionale s'ko. Kërë shkojmë? Ministri transportit pas ka përvojë institucionale. Ministri mbrojtjes s'ko. Ministri mbrojtjes s'ko përvojë institucionale. Jënë jetra. Ministri a jashtme. Ministri a jashtme institucionale jo ka punu në kuadrë të LDK-s, nështë ka pasë institucionale. Ka përvojë politike, po edhe kjo ka përvojë profesionale. Jo në Kosovë. Pra, unë prapë po e thëmë, pse nuk e keni bo zonjen Kica Gjelili, zëvendës kryeministri, është zgjedhja e partisë të Jug. Po nuk jam pranë argumentin që s'ku mujt mi kallzu se Bovaki... I shqupesh. Bovaki se ti që kësh panu, se kjo është pak e zonë. Ta është është dërsem, s'ta themi, mbi emocionet e një kujt tjetër, edhe s'o ka aftësi me pranu, apo jo dikush tjetër, një ide, kjo është problem pastaj. Kjo nuk kin një sit mocë me kallzu, kush në gjendje me përballu një informat apo jo. Ndërsa përvoja institucionale në këtë qeveri, në pjesën më të madhe të qeverisë, mungon, dhe ajo shihet edhe në veprime qeverisë. Dhe ku është përparësia juve që më duhet ta them, unë isha debatues shumë i madh, ndoshta për faktin që keni për një përvojë institucionale, unë e pranoj, mund ta them këtu me një sinqeritet plot, që jeni, për mos me thonë më i suksesshëm, se për sukses e keni më vlerësuar në fund, po jeni ministri ndërma aktive të këtë qeveri të Kosovës. Ato pajtohet. Definitivisht. Tashti, të lista guzoj Ermal ti bëm do këtë bëdëm me dollë të postet, unë me liste në guzoj kom probleme, jo probleme kështu personale, dilema. Kusho lista guzoj? Më falni, nuk po dukot ma shumë se një zgjatim periferik i levizjes vetë vendosje. Mosu pajdo di brazë. Jo, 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 unë e pi pres mi po ndryshe. Në qka dalon lista guzoj? Prej që në bashkë me levizjen vetë vendosje që e kena po publik, nuk dalon fare. Na se dim lista guzë, asë farë partije ideologikisht është. A është e majtë? E djathë është e deklaru mundë. Ko e kemë njerin. Që ko e kemë njerin. Nësë është e deklaru me e djathë, atër këta kam bo zgjidhje për kreju në partijës që është zgjidhje etëm një partijet majtë në Gjermani. Kënë partijë tjetër të majtë, s'ko a djathë të heqë. Dy kryetorë, mi pas partija, është vishë një partije majtë në Gjermani e ko.
Unë e di se kam po për atë punë, veç s'kan di që shmi hapo punë në këtë me zhjithë kryetor, e ka dhëmë pibojmë dhe që më të bëhat halakom kjo punë. Po në regullë... Masi nuk e kemi virusën. Masi nuk e kemi virusën. Në të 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 më dhonë, halo kam problem. Ta shonë i kom, këtë dilema mi listë në guzë. Për që zë e registranë, se registranë, kjo të njën legali, unë e përfulli për pjesë politike. Për pjesë politike. Për cilat kësha dosh me pas mendime, bashkëkryetorit, po tash kryetorit, bashkëkryetorit e listës Guxha, më nga tregu për çka qëndron lista Guxha, për çka dallon lista Guxha nga lëvizja vetëvendosje, e kështu me rrodh, dhe ai një parti e majta e djathtë, sepse dy koka, parti djathta, me ju sill planetet rreth rrodhull që tash nuk i gjon. A, te një parti e majtë e gjon, në gjemën. Nuk është vetëm, një parti. Gjelbërt. A një dhejtë ko kanë të majta. Shko lidhe se kjo ne pe kuptej naracioni. Kjo atë që kjo naracioni, shumë i thjeshtë të kjo, e bojmë me njëtë përdeshme. Kure kena një zhjithë që nga duhe këtë me e letë, anë i thëmë, hajtë të gjojmë një shembul në botë, me të në mështetëm këtë zhjithë, a më zhjithën që e kena bo, e kena bo që mësë me bo halakom matë mollë. To pa i tonë, ka përse. Ajo që muna me thonë është që ideja për me pas bash drejtus është përshka... Më mësëm hinë që atë me këtë ide, mësëm thuj kena po shambujnë e përbot, s'ka të bëjkja? Jo, nuk është vetëm shambujnë e përbot, po edhe ideja që me kriju një ekipe dhe një grupë sa më homogen në drejtimin e subjekti politikë. Pa to e bënd me krysi, me në kryetor, me struktura. Edhe ideja e promovimit të barazis gjinore. Ka qenë një argument tjetër, edhe thjesht risia që është mirëprit në shumicën e audiencave dhe bashkëbisedimeve që i kemi pasë edhe me njës të rrethonave politike. Tash, kur disa deputet të ndalën edhe jepin mendime ndryshme, raportimet mediale janë që ka përplasje në koalicion mes vetëvendosjes edhe Guxhës, për shkak se ka mendime ndryshe. Dhe sa nënën tjetë thuj që nuk ka qëndrime, nuk ka pozicione, po më rëndësishme është përgjigja se për çka qëndron. Guxhëja ka dhonë fakte edhe dëshmi, po? Që është alternativë politike që i shërben shumë vend. Lëvizjes vetëvendosje. I shërben vendit. Le t'i shërben edhe vetëvendosjes. Me lëvizjen vetëvendosjes. Kena partneritetin me vetëvendosjes. Le t'i shërbim edhe vetëvendosjes. Pse jo? Rregull. Kur është për të mirë të Kosovës, unë nuk e kam asnjë problem, asnjë ngarkesë. Hajde të fatën xhemin një. Sa alternativa e listës Guxha? Xhema një. Jo, përveç alternativës për çfarë ndryshon? I shërben Kosovës, i shërben Kosovës thonë ton. Për lista shërbeva kithat, e shërben Kosovës. Tash i shërben Kosovës është fjalë. Për me tregu ti dosh më blomë. Ti dosh më blomë fol për me tregu. Po të lash me fol, halo speni. Jo që ndëgjoje. Mos u bosi lumi, do të më mblon në fol. Guxhoja i ka ofruar Kosovës presidentin madinitoze. Ah, okay. Do mund kjo ofruar pozit. Po veshë para. Kjo ofruar pozit. Jo, jo pozit. Për mbajtje. Për facin dinitoz. Për mbajtje. Për facin dinitoz. Kret qytetarët janë krenar me paraqitjen e aktiviteteve. Zonja Antifeta Joga ka qenë për facin dinitoz. Kë kurs ja ka ofruar asnjë parti politike se ka ofruar. Gazetarët në Gjermani thonë. Ata që dojnë me pa për facin dinitoz, Morone po të gjeti për konsepte politike, jo për përzjedhe individve. Pse qëndran Guxha? Pse kontestojnë përzjedhe individve? Guxha qëndran... Se që të diskutu fare. Guxha qëndran... Për koncepte. Guxha qëndran për me pos përfaqësim dinitos politike në jashme. Me pos përfaqësim. Guxha qëndran me pos prezidentën, që apë dhu? Me pos përfaqësim mërë për mes pëpse që ishë përpozita? Vesh përfaqësimin. Api rrungë mërë jashme. Lutem, që është cëlla politika qartë jashme, Donika Gërvolla Shfarës, dhe për shfarë arsye, këj ministri nuk me ndonë që ka dosht me shkarku. Kër ka dosht me shkarku? Zonin Donika Gërvolla Shfarës, këj ministri kuti, ka dosht me shkarku. Ka dosht me shkarku, lisë shkarkimit. Tregona pëse se ka shkarku. Tregona pëse se ka shkarku. Jo, raportet më të mira, që unë besoj që jënë mes dikujna në qeverin për bërje, janë mes Albekuti dhe Donika Gërvolla. Unë s'po thëm raportet personale, ata mund një pas më të mira, sa ty s'pi u përzina, sa s'nuk jam di. Ama halo jeti unë full për pozicione, nuk jeti unë full për përmbajtje pa tërë. Për përmbajtje më rëmë politika jashme, se qysh mund është me përfaqësu ti në aspektin në arenën ndërkombëtare, për mes kujna, si analist i pavarër? Mund është me bo me temru dikush. Po me të mnu, do të përdash ka përmes funksionit. Përzjedhja njët nuk është pozicioni politikë, që ata për të thëmën e ty. Përfacimi dinitos që Guxhaja ja ka ndoru Kosovës presidentit. Idejët për të përzënë. Idejët është që nuk bonë konsuit në përru e da me pasore politike. Idejën të veprime. Në veprime. Kjo është actions, nuk janë ide. Kjo është në ide. Rendi dhe ligji, përfacimin politike në jashme. Guxhaja
Mos deli me çdo sen në fushot. Po të kallzoj, në çopse fushot, doni më thon njerëzve. Çka çka ku bëhun është diku mzell njerëzit, edhe i kum hjek këta. Unë po të kallzoj, na kena ide edhe për politikën e jashtme. Na kena ide edhe për penalti po xhy faton. Edhe për bujqësi po xhy. Edhe për ekonominë, edhe për gjitha fushat e ekonomisë. Po da? Se lat joni det faton po të lypi 10 minuta sa lat joni det. Cilat për shembull ka? Ha mi 2-3 sot dush. Cilën sektor veç ka zënë? Po cilën dush ti zgjelli? Cilat joni det? Sektorin shëndetësisë, sektorin e arsimit, sektorin e bujqësisë. Po, ti keni idenë me lyp ministrin apo? Jo, bërë në gjëpa rëmë. Me lyp ministrin apo? Ashtë ideja me lyp ministrin. Qysha stresë, që shpe shumë, që mund është ideja, që shumë që është implementon një njëri normal, edhe një subjekt politik që është i implementon i detë që i ka në qeverisë. Vesi detë ti likë të kërkova, alo se të gjoha i detë. Kreti kemi detë për veç dëgjoni. Meta, burim meta, me njëherë. Doni me punu në parti. Burim meta e ka publiku me njëherë, pasi që konfirmu dërheqje e Ministrit të Shëndetësisë, ka shkruar deputet nga radhët e listës Guxo. Edhe sa ministra të shëndetësisë duhet të ndrohen që ky pozicion në fund t'i takoj Guxos. A po synoni me e marë ministrin e shëndetësisë? Edhe qka këthejni mrapa nëse e meni këtë ministri? Qështja është që deputeti Meta do të të ka këtë pjesën e dhuntis ti që ishë përfaqit dhe të tina dhe publikisht. Drejtë e ti, s'ko përfaqit dhe të ti. Ja garantohet edhe ne, edhe në regull dhe unë nuk përthëm kur gjithë që kuptimin që a ishë ka munda me thonë është që thjesht rëthonat se kemi pas në ndryshim të dy ministrave besoj që dijen. Unë menaj që dytë një spedim fort. Si do ta menagjon të Guxoja ministrinë e shëndetësisë? Edhe unë kom përqelë disa deklarime të juja ku këni thonë që tashë si pas ideologjis dhe platformës që ju ofroni edhe ideologjisë të djathë që ju jeni pro partneritetit publiko-privat apo jo? Do që ka të keqe? A do ta menagjonit në këtë formë dhe a do të gjenë të kjo e njona prej ideve pëse desha me ndo me ju është që kuptimin se cilë pëse ne kemi edhe vizion edhe ide edhe program edhe propozim konkrete edhe ideologike. Jo, në fati i listës Guxo është i destinum për me dështu edhe me mëshu sepse ju e keni dhe më thonë gabimi në hapa është dikon që dy vjetë Po ju vetë bëni konstatimet, vetë elaborimet edhe vetë përfundimit, po qytetari më lejon bi argumentet. Po qytetari nuk është në studio, do të vinë dëgjën dhe bëndit të argumentet. E para, mandati i presidentës është 5 vjeqar, zgjedhjet janë mas 4 vjetë. Në një vit hapsirë, për jurë nuk... Mas 4 vjetë jo, ej. Mas më fani, se 2 vjetë, me mandat. Dhe më thonë, në një vjetë zbrasti, që shkeni me rikë të ju Vjosa Osmanin, edhe cila është platforma ju i politike pa Vjosa Osmanin. E para, e dyta, veprimet që ju po i përmendi, si në sektorin e bujqësisë që mund deri diku të aplaudojnë, cilat janë veprimet në sektorin e ministrisë të jashtme, dhe kjo është nëse platforma ju i qeverisës e... Po platforma ju i qeverisës në fulla. ...reflekton ideologjinë dhe platformën e ju i si parti, atëherë këtu nuk kemi shumë opcione për në vëtu. Unë jam shumë i qartë dhe koncis, po ju nuk po leni asme elaboruar së një bëvet. Si e rikëtheni figurën e Gjosa Osmani, dhe si qëndron Guxoja pa Gjosa Osmani. Gjosa Osmani ka mandatin e plot. E plot, po. Ne kemi zgjedhë strukturat. Ju a du të keni Guxim me garu vetë pas përfundimit mandatit? Vendosin të fund mandatit. Dhe thët është zgjedhë i unja. E rikëtheni Vjosën, po. Dhe thët edhe me Vjosën edhe pa Vjosën i futëm i garave politike, edhe në për shumë studio televiziv është vlerësu që nuk eksiston, edhe kër ka qenë Vjosa dhe kër s'ka qenë Vjosa. Me gjithat rezultati zgjedhur, unë për thëmë që Guxoja ka dhonë dëshmi të mjaftushme që besimi qytetar ka shku në adresën e duon. Njëra se që është menagjuhet Ministria Punve Tjashme, dhe të cilët ka qenë objekti shënjestrës se caktume përshka këse është vlerësu si përmes goditës në atë pikë mundet më uthy partneriteti me zvetë vendosës edhe Guxos, është se është këthy lishmeria në Ministrinë e Punve Tjashme. Asë nuk e mëruen ambasador, asë nuk e mëruen konzë, asë nuk edhe dhe thëtë në kretë afatet kohore të shërbyzë në korin diplomatik, respektohen me një përpikmeri të jashtë zakonshme. Dërsa se përket qështje se ministrave, unë menaj që ishë ministri i shëndetësisë, zoti Arben Vetia, ka qenë minister shumë i suksesur. Me 5-6 me mbi 60 vdekur në dit. S'na, jo, veç se në baze. Mos benin kësi kurtha. Qysh bastret, po kur tha. Qysh gudzon me boni konstatim të tjilë, dhe thët kanë vdek përshka kërbën vitis, po thua? Kush i përsa këto politikat? Kush e hapke Kosovën?
Po cili u dashme sukses do dashme kon sistemi shëndetësor po kam dek në vendet me zhvillime ekonomikisht. Ai e kryetor, bashkëkryetori i lëvizjes Guzo, ai vet vendosjes, ai e militant i VV-s. Jo, si jam militant i VV-s, un jam duke konstatuar një fakt. Po çfarë ka fol? Atë që është i fakt është ndryshuar ministrat shëndetësisë. Cili ka qenë suksesi i Arbëtis? Ne me tia nuk kam ministër ose për çështje padimore ka thoni Higares për Prishtinë dhe nuk vjen tim vitin. Po ju sufulej ministër i shëndetësisë. Jo, bren, do gjë nuk vendosi un se kush bëhet ministër i shëndetësisë. Ne kemi pasi Guzo e kemi dhon, do të thotë mendimin ton që në mesin e emrave që mundet më u konsideru për ministër është edhe ministri është edhe deputeti Agjav Dyli, kaq, se cili do të jetë ministri i arshëm i shëndetësisë, ne kena një marrëveshje me lëvizjen vetëvendosje. Pjesë e asaj marrëveshje nuk është drejtimi i ministrisë së shëndetësisë nga Guzo. Ne kemi vlerësuar që thjesht në rast se ka mos pajtueshmëri, nuk ka një emër në të cilën kryeministri beson, ne besojmë në vullnetin edhe gatishmërinë që Agjav Dyli ka për me dhënë kontribut sektorit të shëndetësisë, edhe që mundet të konsiderojë Agjav Dyli nëse ju takon kjo. Por na Partia juaj e nominon Haxhi Avdylin nëse e merr në ministri. Do thotë nuk kemi bile, nuk shohim konkurrent tjetër në rast se neve na ofrohet si mundësi që do thotë të drejtohet Ministria e Shëndetësisë, mbi të gjitha për shkak se e ka pasion edhe dëshirë kontributin në sektorin e shëndetësisë. Ndërsa do thotë çështja është që nuk mundemi ne me thonë që vetëvendosja nuk është tregu e suksesshme në menaxhimin e Ministrisë së Shëndetësisë kohën e pandemisë. Performanca e ministrit Arben Vitia unë mendoj që ka qenë e kënaqshme për çështjet parimore. Foton e Besian Mustafës i ka lutur ta përmenda pandeminë sepse u konsideru menaxhimi i pandemisë. Lasë një çështje shumë përmbajtore, lutem normal. Erma bes diçka, suksesi i zotit Vitia, vaksina i ka gjetë Arben Vitia ku ka ardhur ministri i shëndetësisë më tregosrit. Po, diçka e ka fol. Mirë, në rregull. Ja, diçka e ka fol ti. Se ne vidi kësaj ka flas. Postimi i, do të thotë gjatë kohës sa ishim ne mision. Se shtyën për ministrin. Kur folshim për ministrin e vendosur shtyish ministri bujqësisë ka shkuar. Subvencionat në bujqësi në vitin 2020 në pandemi kanë qenë të dyfishuara. Pra 150 herë 2 barazimi me 300. Aplikimi online për grande është bërë për herë të parë në vitin 2020. Le të tregon Besian Mustafa sa kontrata i ka shpëndruar 2 ditë para zgjedhjeve dhe sa ka pasur gjirollogari bankore. I ka shpëndruar 14 milion pa pasur buxhet. Mos thuaj mos më shtim me fol publikisht se tani dolim të tema tjetër. Po falni rresh ku ka problem. Fol më se na po qyrtimi me procedurën e ratës. Ni çdo ne çka thot neni kështatë shtati kodit procedurës penale. A dini çka thot? A është e vërtetë ç'kjo ministër? Ç'kjo? Ç'i ka shkruar? Është e pavërtetë kanë bëu vendim nuk ka pas buxhet. Ne u dosh me dhomë si qeveria që kemi ndikimin 300 euro. Po nuk janë shpërndarë se janë shpërndarë letra nuk ka pas buxhet, u dosh qeveria me vendime qeveritare, mi dhon çito mjetën e të cilën ai mënyrën më të patorshme del edhe thot i kam dhon. Ku i ke dhon? Ke dhon letra nuk ka pas parë. Për nisjen e kur bëu ministër, kret fermer ti kum pas para derë me protesta për shkak se ata kanë pas kontratat e nuk ka pas mjetën gjirollogari bankare. Në një shtet ligjor të duhet me dhonë ministria, duhet me dhonë përgjësi penale. Pra, vërtet? Ministër. Jo, a di qka thot neni 77 i kodit procedurës penale. Ministri ose titullar të institucionëve, që janë bashkë të institucionëve, nuk konsumojnë vepra penale, vetëm me keq menaxhim po dhe mos veprim. Kretisht ministrat e bujqësisë, unë me kom prokuror, kishin pas punë me mu, qysh kanë leju për 10 vite, kret asetet edhe për shkak se po thoni ai një gjeodet, por mendoj që menaxhimi i pronës është njëra prej temave kyçe më problematike në Kosovë. Le të kallëzojnë kretësh ministrat pse nuk kanë ndërhy në asnjë veprim dhe kanë leju abuzimet e pronave të Ministrisë së Bujqësisë. Le të shkojnë prokurori dhe le të kallëzojnë. Ka, domethënë, edhe thuj lëni postimet se me kon vendin e ju i morrëm kishor me bonaj postim. Kur deshta me kallëzuën sa u shku për 100 hektar, po s'po lëni. Po s'u kon 100 hektar ka shpëndol letra, nuk ka pas mjete. 14 milion ti kalon borx. Ministër kënaqësi që të kisha në studion e mësimit. Edhe imja gjithashtu. Oh, oj, numa, shumë në vazhdova. Shumë të vazhdova, shumë në vazhdova, ka shumë patë. Që e sa? Që ke fund ke i mirë. Që ke fund ke i mirë. Do të replikoj që ka thonë ministër. Falemderit shumë. Falemderit shumë, Libran. Falemderit asë shumë. Miqtë dashur, në stilin e Faton Pecit, miru pafshim nesër.